Ja dje jam nis nga Korça. Kam rri dje 90 km deri në Fiorina, kështu e pat emrin po më duket. Në ato, në ato bjeshkë të mëdhaja, shumë na, nalt ishon shumë ftoft. Kam fjet dikun në Cuba, në Livadhe, Ara, në Fiorina, pak ma poshtë. Tash jam drejtim Odesa, po shumë, shumë, shumë male, shumë bjeshka të mëdhaja. Rruga krejt e thatë, vetëm unë po m'doket jam kënena. S'ka njeri. 10 minuta, 15 vjen një, një, një kerr. Që aty stone, se as shpia s'ka shumë. Po m'doket stone janë këtu. Hajde. Sot s'ka me mujtë me po shumë kilometra, po nëse s'ka me po, herë ma shumë, herë ma pak. Hajde, shkojmë në drejtim të Odesës, po këqyrim ku po mërrijmë sonte.